gjyshin, si kalon tani kohën, më shumë në Suedi, tani, më pak në Kosovë? Në pension bashkë me gruan, endemin me Stokholmit edhe Prishtinës, her këtu, her atje, sa vim këtu, fillojmë të mërzitemi për atje, sa shkoni atje, mërzitemi për këtu, me mbesa, me nipër, që në një farë formë, jam bëtë terapi për neve, ku na vinë, gëzohemi shumë, kur ikin shpite tyre, themi, e u shqyqyr që shkuen se, gëzim kur vinë, gëzim kur shkojnë dhe. Zëra të njohur Radio Gazetarie në Kosovë. Ky libër do të promovohet me 12 korrik, do më thanë, emision, në emisionin tonë e japim edhe si, kështu, bahemi si lajmësi i kësaj. Juve jeni marrë dhe me publicistike dhe me shkrime, kështu edhe gjatë të rjetës. Keni shkruar edhe poezi. Filluat poezi pas mërzis që shkuat në Suedia, kështë e fillu më herët? Poezi dhe kisha filluar qysh herët. Qysh herët? Qysh si gjimnazist, gati. Edhe ma herët. Shka ki dashuris, ajo? Aja është faj kryesorë, si duke. Që s'ka fillua të poezia. Ma mirë si shka ki dashuri, se i mërzis atje. Por është mirë që ja kam kuptuar që në poezi nuk ja dalë dot. Kam botuar një përmbledhje dhe mendoj aty ta të ndaloj. Na atë e ke lënë. Të ndaloj. Po me publicistik vazhdon të mërës? Publicistika me tërheq më shumë. Më shumë. Dhe jam bashkautor edhe i një librit tjetër që quhet Gjurmë Shqiptare në Suedi, me afër 80 personazhe. Pastaj jam bashkautor i një libri dokumentar që quhet Raport dhe është një grumbullim materialesh se si media suedeze ka përcjellur luftën në Kosovë. Nuk ka shumë ekzemplar sepse ai më tepër është tipi librit që njerëzit mund ta përdorin si referencë. Si referencë studimet e studime, absolutisht, që ju shërben studimeve më shumë. Te këto gjurmë shqiptare, jam kurreshtar. Gjatë hulumtimit edhe punës tuaj, nëse kthehemi në vite, atë kujtohet ku e keni kap? Si gjurmë, s'mund themi e parë, se nuk e dim asnjëherë se tash na pretendojmë që vikingët janë edhe ata janë ilirë, dhe kështu po ne kemi hulumtuar gjurmët e para shqiptare në Suedi. Dhe kemi menduar se i pari shqiptare që do ketë shkel tokën në Skandinave, duhet të ketë qenë Faik Konica. Faik Konica? Dokument. Në një dokument nuk kemi gjë. Me gjitha të, ku lexohet doktor Gjilpera dhe reportajit që bën ai, ose tregimi, i rrugëtimit e ti nga Uppsala me një anije deri në Stockholm dhe tek liçeni që futet në pjesën e mesme të Suedis, është një përshkrim me detaje aq eksakte dhe përshkrimin e karakterit të personazheve suedeze aq eksakt, sa që ti përshkruash këto në mënyrë kaq eksakte e të mos kesh jetuar në Suedi, mua më duket e pamundur. Dhe kjo flet në të mirë të asaj që shqiptari i parë i cili do ketë shkel tokën Skandinave, Suedin, do të ketë qenë Faik Konica. Si ditur e me lanë gjurëm, djetari i madhë, truri i madhë shqiptare. Me këtë, mendojmë se do të ketë qenë i pari, pastaj vinë vitet e 60-ta kur fillon grupi me i madhë i vendosës e shqiptarëve në Suedi, bëhet fjalë për njerëz të cilët kanë qenë kundërshtar të regjimit komunist në Shqipëri dhe kryesisht zogistët e tjerë, të cilët nga kampet estrejmorët në Itali kishin bërë përzgjedhjen, disa në Suedi, disa në Belgjik, dikush në Danimark, dikush në Australi, dikush në Amerikë dhe një grup kishte radhën në Suedi. Më gjëra shumë të veçanta e të bukura. Ky libër jashtëzakonshëm ka dhe një madhështi brenda. Ka një fisni kri brenda, një dashuri edhe pasion të një njeriu për njeriu në mirë, për njeriu që ka vlera, për njerëzit e ti të shpirtit e të zemrës me cilët kishte punuar dhe kishte filluar në... Qa ke dashtë me këtë? Sepse këtu i shohim gjithë gazetarët
noshta jo të gjithë, se noshta dhe e vazhdoni ju atë janë planet tuaj, po emrat e mëdhej të gazetarisë apo nga më të mëdhej të gazetarisë shqiptare nga vitin 1970-1990. E kom pas si ëndër gjithmonë që një gjeneratë e madhe që punoi tek Radio Prishtina të ishte përfshirë diku në një përmbledhje si grup, ti mbledh në një lloj studioje të gjithë së bashku të komunikojnë ndërmjet veti. Vitet kalojnë, njerëzit plaken. Nuk është gjë e keqe që njeriu të mplaket. Dhe me mplaken problemi që ndron, jo të ajo se ne mund të harrojmë botën, por të problemi që ndron atje se bota në harron neve. Dhe të gjithë këta që jenë përfshirë këtu, disa janë gjallë, një pjesë e madhe për tyre tashmë janë të ndjerë, këta nuk e harruan kur botën, po mua më duke si kur bota për i harron këta. Prandaj, për mos të harruar kur, kisha një ide që ti mbledh, të bëj një loj prezentimi të gazetarve që kanë punuar të Radio Prishtina, kryesisht nga vitet 1970 deri 1990, dhe lexuesit, gjeneratave të reja të gazetarve, tu të regohet pak, spaku pakës që edhe në atë kohë bëj gazetari. Dhe nuk kanë nevoj shumë të kopiojnë BBC-në ose NBC, ja, ku dhjo në radiostacione me Deutsche Welle, tjere tjere, Free Europe, sepse ka një gjenerat që mund gjenë shembulat e gazetarve shumë të mirë e janë autokton. Zëri një Shaban Arifajt ose një Gjakush Qaparit, tipi gazetarit e Mehmet Hazirit, e të Florin Kelmendit, e të plot të tjereve që të mos u hinë hak, mund të janë shembulin me mirë për gjeneratat e reja të gazetarve. Mirë po, të shi ka një ndryshim këtu na jemë. Ne punonim në kushte dhe rrethana tjera, me një teknikë tjetër fare. Sot, gazetarët jetojnë në kohën e digitalizimeve dhe është vështirë ta paramendoj njeriu cila do tjetë e ardhmja e gazetarisë. Fatlumlisht, të ardhme së gazetarisë unë nuk do t'i takoj, sepse ndoshta dhe vështirë do t'a përbaloja. Me gjitha të, ne kemi bartë magnetofonat të rënë dhere në 12 kg, nagra që quëshin dhe dilnim në teren. Sot, ti i shef gazetarët me kufje në vesh, një celular dhe për cilë lajmin shpet e shpet, ndryshimet janë shumë të mëdhaja. Mundësit janë fantastike. Dhe mundësit janë gjithashtu fantastike. Po e bukura është që qëtu është një shkollë? Një shkollë gazetarie. Spaku një shkollë e vogël, do ta quaja unë? Okej, për modestin tuaj, gjithë kanë regullë. Po këtu një shkollë, gjithë këto përvoja, gjithë ta emrat mëdhaj, gjithë ta krius, dhe ju keni bërë gjënë më të jashtëzakonshme, më të bukur, sepse për krijuesit harrimi është dënimi më i madh. Përndryshe, gjurmët e tyre mbeten gjatë të studiuarit, tër jetën do të studiohet, tër jetën do të kërkohet, edhe në të kaluarën për shkak të bazamentit, se duhet të qëndrojmë fort me kom. Edhe nëse fluturojmë një ditë, kam na nevojit me i pas kom të përmunisë në tokë mirë. Dhe gjë jashtëzakonshme, unë do t'i ftoja të gjithë që të vinë në promovimin që e keni me datën 12 korrik në Biblioteken Kombëtare Pjetër Bogdani në Prishtinë. Në Biblioteken Kombëtare. Aty ku këta njerëz kanë vendin edhe në bibliotekë gjithmonë edhe në shkencë edhe në përvojë edhe në dijen nga ora 12. Sigurisht edhe me bashkëpunëtor absolutisht Murat Koci, Muhamet Krasniqi, a është Muhameti që ka qenë në kryeredaktori i Zërit? Po, për kërështaj. Se jeton në studio. Një gazetarë shumë i mirë. Ata përshëndesim e një duar të rëkëtë. Një njëri shumë i mirë. Me zonjën tuaj, herë Suedi, herë këtu. Fëmijët janë? Dy i kam në Stockholm, kurse vajzën e madhe e kam në Hagë. Në Hagë? Si me mahi e përdorë, thamë... Qa ka bo që e ke qua atje? Ajo gjithi dashurin atje dhe dashuria e qoj në Hagë dhe ndaloj Haga e morë për vete. Shëqërë se i dijaj, absolutisht, për përvojën tuaj, për njohurit tuaj, për atët që ka e keni dhënë pak kritë të liber, sigurisht nuk do të mjafton të të flasim edhe dy ditë edhe më shumë.
Falinderit shumë që na erdhe. Kam pas shumë dëshirë të të kemi musafirë edhe më herët. Bile, ajo, ai konvergimin në emision me Milaimin ishte i jashtëzakonshëm. Ata përshëndesim në me Milaimin prej këtu bashkë, kështu me... Se nëse ka dy njerëz që kanë hjek prej tina, edhe unë e ti jemi ata. Kështu. Prandaj, nuk bëna përpjekje që me të shpjeguam shumë, se te e ke përjetuar vetë në kurën tënde. Unë të kalenderoj shumë që shkaru një ka shku mendja dhe këni pas një ide që unë t'jem mesafir i këti programi, unë duhet t'jem realist, nuk e për cilë regullisht, sepse jetoj si e thatë në Stockholm dhe jo mund të ndjek gjdo program në gjuhën Shqipe, por kohë pas kohë ju ndjek dhe juroj shumë sukses edhe në t'ardhmen. Apo dina heq me bëlej gazetari se unë se quj vetën gazetari, unë jem dritust. Po, apo dina hiq me... Karakteri i programit të uaj është një natyre tjetër fare dhe e rëndësishme është që ju mbani publikun në kontakt me programin të uaj, e rëndësishme është që ata ndjen të knaqur, të tjerat pastaj jenë kalu se nuk... Ju nuk do bëni laj me këtu. Prezentoni njerëz, silni misafir, si them, zbërtheni jetet e tyre, personajet e ndryshme nga gjitha sferat e jetës që mund bëjë njeriu, kjo ka rëndësi. Pasaj është edhe pjesa e humorit, e relaksit, që njerëzit ka nevoj gjithmonë, edhe e muzikës e zgjedhur, që sigurisht, një pjesë e jetës e njeriu është edhe muzikë. Sigurisht, pa tjetër. Ishte vërtet kënaqësia jonë, që na sollët përvojën tuaj, nga një drenecak runiku, gjimnazist Mitrovice, Fakultet Li i Prishtines, gazetari i Prishtines, e i Suedis, një jetë me plot përmbajtje, është zotri shuqërës se i dhja i shumë falinderit që ishe me në. Ishte falinderit tjive, falinderit tjive. Falinderit tjive. E Să-ți
shi Kohën të ndalë, s'po mund të ndalë Kjo dashuri, tim bjema Sa